Gjykata e Tiranës caktoi masën burg pa afat ndaj shtetasve Mexhit Picari dhe Dhurata Saliaj, të akuzuar për bashkëpunim në vrasjen e 40 vjeçarit Kudret Saliaj, pak ditë më parë në Tiranë për shkak të plagosjes së avokatit të viktimës Adriatik Cama. Ndaj dy të pandehurve, prokuroria referoi dhe akuzën e vrasjes së funksionarëve publik e kryer në bashkëpunim e mbetur në tentativë, si dhe vrasja për shkak të marrëdhënieve familjare e kryer në bashkëpunim, vrasja në rrethana cilësuese e kryer në bashkëpunim dhe armbajtja pa leje. Organi akuzës shpjegoi në gjykatë se Dhurata e Kudret Saliaj kishin 17 vite të martuar, por prej 8 muajsh kishin nisur konfliktet. Ditën e ngjarjes më 3 qershor 2021 Mexhit Picari, djali i Mexhitit, dhe Dhurata Saliaj ishin njoftuar për të marrë rrobat, pasi Dhurata prej 8 muajsh ishte larguar nga shtëpia e Kudretit dhe jetonte tek shtëpia e prindërve. Mexhit Picari dhe Dhurata Saliaj ditën që do merrnin rrobat kanë fyer jo vetëm të ndjerin, por edhe avokatin e tij Adriatik Cama. Ndërkohë, ditën e ngjarjes, për disa minuta babai dhe vajza kanë vëzhguar rreth gjykatës për të zbuluar nëse kishte ardhur apo jo atë ditë Kudret Saliaj, thekson prokuroria. Sipas saj, Mexhit Picari dhe Dhurata kanë qëndruar në një tavolinë dhe aty autori ka marrë një çantë krahu në të cilën kanë nxjerr pistoletën dhe ka qelluar ndaj Kudret Saliajt dhe Adriatik Camajt. Në seancë foli dhe avokati Mexhit Picarit, i cili theksoi se vjerri ndërtoi dhëndrit një vilë trekatshe, i fali dy dynim tokë në autostradë dhe i bleu foristra të re pasi ai donte që vajza e dhëndrit të jetonin mirë. 8 muaj më parë, Kudreti i ka kthyer vajzën Mexhitit të dhunuar pasi e kishte rrahur në pyll dhe i ka kërcënuar familjarisht, theksoi avokati. Ai theksoi se Kudret Saliaj i ka kërcënuar familjarët e ish-gruas për t'i vrarë, ndërkohë që pas hapjes së procesit për divorcin, psikologi e caktuar nga gjykata për vlerësimin e fëmijëve kishte qëndruar në tavolinë me palën kundërshtare. Avokati pretendoi se Mexhit Picari nuk e ka njohur fare Adriatik Camajn dhe nuk ka pasur qëllim të keq ndaj tij. Vetë Mexhit Picari deklaroi në seancë se kërkon falje për veprimin që ka kryer, veçanërisht ndaj nipërve dhe mbesave, ndërsa përjashtoi vajzën nga planifikimi i krimit. Gjatë seancës ka dhënë deklarime dhe Dhurata Saliaj, e cila ka theksuar se ditën e ngjarjes shkoi në gjykatë për seancën e divorcit. Nuk e dija që babai do të bënte vrasje, se nuk do ta lejoja kurrë. Kudreti ishte babai fëmijëve të mi, ka thënë ajo ndërsa kërkoi mëshirë nga gjykata, pasi ka 3 fëmijë për të rritur.